Mirëmëngjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë e njëjtë datë 29 Qershor për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9, cilat janë temat kryesore që ne do diskutojmë sot dhe të ftuarit me ne në studio mësojmë tani. Në emisionin 7:05 do të ndiqni. Ervin Bushati shpjegon fitoren e socialistëve në këto përmasa nga Tirana në të gjithë Shqipërinë. Rektorati i Universitetit të Tiranës shpall kuotat, kriteret dhe tarifat e vitit akademik 2017 në studio me çlirim Durrën. Emergjenca civile në alarm për shkak të temperaturave të larta dhe rrezikut të zjarreve në studio me Zhuvanaq Gjylametin. Miss Univers Albania 2017 në ekranin e Vizion Plus, në studio me Gjensila Pere dhe Fatosiriston. Ndjekim siglën dhe rikthehemi në studio me titujt kryesor të gazetave. Fillojmë direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama. Zgjedhjet me 22 korrik, regjistrohet selami 4 ditë afat për rivalët e Bashës në PD. Deri të dielën duhet të regjistrohen. Berisha flet për bashkim. Ky nishani mund të regjistrohet? Për shembull me që ky thotë si jo me. Nuk regjistrohet. Pse? I përfundon mandati 24 korrik. Edhe? Po zgjedhjet janë 22 korrik. Si? S'mund të regjistrohet. A më s'ka ne gjë? E dihet që i përfundon mandati? Jo, ua. Po se do ishte, dëgjoj, se nuk do ishte figurë e kontestuar, kam përshtypjen unë. Jo, më falë, nuk e di, nuk e njoh. Nuk i fare më se analizë. Po dhe unë ç'më duhet mua kjo punë. Hapet zyrtarisht gara për kreun e PD-s. 4 ditë afat për kandidatët dhe zgjedhjet me 22 korrik. Selami regjistrohet dhe flet nga selia e PD-s. Humbja jo vetëm për fajt të Bashës, grupet e firmëtarëve që kontestojnë Bashën nuk njohin procedurat. Zgjedhjet me urgjencë rrezikojnë përçarjen e PD-s. Flet Berisha, Basha përgjigj më kryesor për humbjen, por ngritja kalon përmes bashkimit dhe jo përjashtimit. Ti e morë vesh që kishin dalë përpara Selamit kur e kishin parë që të hynte në PD në borë aty? Në çfarë do ti këtu? Jam deputete. Jo, më që deputet, jo. Ai shoferi. Shoferi i njërës që s'do jetë më deputete. Mirë, në qiltje ka, i është deputet, gjithsesi. Po pra, po ç'pun ke ti këtu? Ç'pun ka punë? Po ti ç'pun ke? Unë jam shofer. Edhe unë jam deputet. Po pra, po hajde thuaj shoferit se kush është Eduard Selami. Gramoz Ruçi për kryetar parlamenti, pse PS zgjodhi figurë të fortë. Zgjedhjet gubernatorit tani presim rritje ekonomike. $5 milion të përndjekurit gati kësti i tret për trashëgimtarët. Shkodër atentat për hakmarrje, mirë vetëllës. Atentat me plumë në kokë biznesmenit Hyka, dyshime për burgje tek hakmarrja për vrasje. Zbulohet letra shkremtarit bulgar për zyllon e dritërojt. Mustafaj Basha po përjashton rivalat nga gara. Rënja tragjike e zgjedhjeve prej blerjes masive të votës nga Zogaj. Reformimi i PD-s jo hakmarrje mes individësh nga Selami Xhepa, rinçimi i Bashës së si mjerim politik nga Luciano Boçi. Të rikryqëzosh Bashën apo të kthesh shpresën nga Leonida Mërtiri në faqen 17 janë titujt kryesor të gazetës Panorama. Më parë kur dëgjoni kështu akuza për blerje votash, shihnim në ndonjë pamje. Në një gjë që ilustroi, e cila më pas kishte interpretim. Se ajo e Jo, po, në një pamje? Kishe në një provë që blerje kaq masive? Se ato që kemi parë me pamje nuk dolen që ishin para për furgonin, për ku di unë... Jo, po në farmaci, vllai kryetarit bashkisë, që është aktualisht nuk ishte për furgon. Po ja, po të them të tjetër në ty, ai që i shkoi dhe i tha se në malcori kështu e ka, do bëj qokën, edhe merre këtë zarfin. Po mirë pra, mirë. Si mirë pra, unë tash 2. Ti kthe këti nga LSI-ja? Po tash pra dhe tjetër, në furgonat Tiran-Korç, bëni 10.000 leka. 20? Po e pra 10.000, vajtje 10.000 ardhe, 20, ja këtu jemi. Po them në këto zgjedhje që thuhet që ka një blerje masive votash, a duhet kishin dalë një provë të paktën? Këtë e di në ata që i thonë, s'ka mund lidhje, ç'pun ka mund. Në këtë sens e kisha, se kur ka pasur ty të erdhi njëri, ma trego pak gishtin. Ja, mos e ke shitur po them unë, po ne.
Nuk më tha asë njëri që... A se ti do ishe gati, varet nga çmimi? Jo. Jo, pra? Varet. Si, tani, ndaj mendjen. Varet. Shekulli të përndjekurit parat për 1500 emrat, kësti i 8, Ministria e Financave publikon emrat e personat që duhet të tërheqin parat. Lista e plot, vukaj të paraqitet në ministri për të plotësuar dokumentet. Mbyllet procesi i verifikimit të dosjeve me probleme për kategorinë të persekutuarve të gjallë si parësore, hetimet, vrasja e cukut, shallari, pranon krimin, rrëfen se kush e pagoi. Policia shpall në kërkim 2 autorët e tjerë dyshohen se strahohen në Spanjë dhe në Angli. Ja ku i fsheu 2 armët e krimit. Shkodër qellohet me 8 plumba në gjok si forti Mir Vetlla. Plumb kokës Tofik Hysës rrinte i fshehur në Tiranë, në Francë, më fal. Trondit e Tirana nga aktet mafioze, kush është hyka dhe lidhja me vrasjen e bujshme të Tan Avdylit në Shijak. Rivalet e Bashës, pas Eduard Selamit, përflitet emri i Bujar Nishanit për kreun e PD-s. Po si përflitet, pra se unë të pyeta ti më thej, jo po s'përflitet. Nuk ka shanse më që të përflitet. Po mirë, më fal, po, ky zotria sot thot, jap dorëheqje nga posti i Presidentit të Republikës. E bën dot? Se ky është varianti që nxirren? Më fal, nuk e kam lexuar variantin, po të them unë. Po të mund ta thoj. Edhe mund ta thot. Me që kemi president zgjedhur, nuk më bëhet më, nuk kam punë më në president. Mbarova dhe gjithë dekoratat që kisha? Po, i dhash të tëra. Nuk e di se ç'variant është këtu. Tani, edhe e kanë kapur shumë me të drejtë. Pse Ristani nuk ka firmosur? Të firmoste për çfarë? Për hapjen e datës zgjedhjeve, siç kishin firmosur 2 nënkryetarët, duhet që edhe sekretari i përgjithshëm duhet lexoj statutin se. Fakti që Basha tha, ja delegoi 2 nënkryetarëve dhe sekretarit përgjithshëm, nuk do të thotë që duhet të tretë firmose. Duhet patjetër. Sepse në këtë moment sekretari i përgjithshëm ka fuqi ekzekutive më shumë se sa 2 nënkryetarë për mua. Dhe për ligj e pra. Më mendoj që se ka firmosur, nuk quhet. Po këtu është pra që lë vend për interpretim, po këtu për sot asgjë për Bujar Nishanin se. Këtu është çështja. Merren me Selamin, nese. Se ka ngatruar. Po jam nuk e di. Afera e CEZ, 7 milion euro u transferuan në llogarinë e një lobisti shqiptar. Policia çeke edhe dyshimet separat mund të jenë përdorur për rishfete politikanësh në Shqipëri. Piktori Shueta Gimfaja, ilustruesi i abetares dhe i prallave, si nisi vizatimet e para, veprat e shumta që rezistuan realizmit socialist. Flutura Açka, një shënim peng për agimin. Liga e Europës, Daja, skemi informacion për rivalët e Andorrës, janë këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme. Ndalemi tashmë te Gazeta Shqiptare, Aleanca dhe Qeveria e Re flet Gramozoruçi. Intervista e sekretarit të përgjithshëm, po sot do të vetë qeverisë, kabineti Rama 2 pas datës 9 shtator, si do të jenë marrëdhëniet me LSI-n. Komunikimi i fushatës 2017 nga Julian Zyla. Opozita me zgabimeve dhe milionave nga Desada Metaj. Ish të përndjekurit publikohet lista me 1500 përfituesit e këstit të 8. Hapet gara për kreun e PD-s me 22 korrik zgjedhjet. Selami pse kandidoi. Qellohet me plumb në kokë biznesmeni Tofik Hyka. Zgjedhjet dhe matura shtetërore nga Zoje Jakaj. Atentat në qendër të Shkodrës, 8 plumba për Ilmir Hajdarin. Universitetet afatet e raundit të parë për të aplikuar. ATP statusi Secilës së Pro në Durrës, Shijak, Krujt dhe Vorë. Shqiptarja.com Thyhet marrëveshja, ministra teknik të PD-s marrin peng qeverinë, krerët e 6 dikastereve dhe zëvendës kryeministria refuzojnë dorëheqjen, duhet miratimi i presidentit dhe kuvendit për t'i shkarkuar. Por kjo dihet skandali ministria Karabina punson militantin e dhunshëm të PD-s, zjarrfënësi i bunkerit dhe kërcënuesi i Tahirit emërohet në Ministrinë e Arsimit në redaktimin e gjuhës. Ç'është ky moj? E njefti këtë? Kërcënuesi i Sajmir Tahirit. Skandali i radhës i ministrave teknik të PD-s, këtë herë vjen nga Ministria e Arsimit Mirela Karabina, ka vendosur si punëtor në sektorin e redaktimit gjuhësor Valter Meshin, që njihet si një nga militantët më të dhunshëm të Partisë Demokratike. Po nuk kishin të drejtë mos punësonin këto përveç stafit ngushtë? Çe kanë këtë tash? Stafi ngushtë është edhe ky. Kush të redaktimi gjuhës? Po këta marrin qaf njerëz kështu se ç'është kjo? Stafi ngushtë, redaktimi gjuhës është proces shumë i rëndësishëm. Se më e bukur ishte me Hakim Mustafën. E quan atje me... As 14 ditë. A i mësoj zyrat ku ishin fikse?
Po mirë, këta si pranojnë vetë njerë, duke ditur që... Po thot ai... Çfarë thot? Ja ta them. Thot ai... Ja pa Si funksionojnë këta them unë, se nuk e di... Mendoj unë, për shembull. Thot, kush e priste që do dilte me 43 mandate? Thot, po ja sikur të ketë 50 të caj Qershi. Edhe? Po ja sikur të bashkëqeverisën dhe pas dhe të më lënë. Dhe pikërisht Hakim Mustafës do i linin këtë. Po tani a e vonë, pse mos ta linin? Hakim Mustafës do i linin njësi 11 dhe... Doli keq. Berisha mbron Bashën, tërhiqet edhe dhëndri. Eduard Selami zyrtarizon kandidaturën për kryetar të PD-s, Paloka dhe SPA hapin garën, vazhdoi me titujt e shqiptarja.com. PD-ja i rimerr Bashkinë e Kavajës socialistëve, analiza një humbje e paralajmëruar e PD-s në zgjedhje. Meditime një histori shumë personale, Ahmeta e humbsi i përhershëm nga 2005 deri në 2017. Suksesi, Gjaçka e shkëlqen në Tiranë shënon rezultatet më të mira në 11 njësi. Në njësinë 3 ku ajo drejtoi fushatën e PS ka rritje më të lartë dhe LSI ka humbur më shumë vota. Vërtet, në njësinë e Xhafajt rënja më e lartë e PD-s. Vërtetësia e sondazhit 2 në kërkim pendohet Çallari, tregon në urdhëruesit e vrasjes së Cukut, atentati plagoset me 2 plumba biznesmeni Tullave në Tiranë, gjakmarrja Mir Vetlla qellohet me 8 plumba në mes të Shkodrës. Janë këto titujt kryesorë të shqiptarja.com. Ndalemi tek dita, do ta mbaj apo do ta ndaj? Çfarë do bëj Rama me timonin? Një intervistë me Patos Tarifon mbi përmasat e fitores dhe projektin e PS-s. A do të ketë koalicion pavarësisht 74 votave? A i dha fund dje Berisha paktit të Rama Basha. Farmacistët kushtet për praktikën profesionale, kriteret. Lajmi vonë, atentat në Shkodër plagoset 40 vjeçari. LSI mes opozitës dhe pushtetit nga Bedri Islami, në kujtim të General Arif Haskos. Plazët e libra, financierja e partis akuzat të rënda Blushit. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Dita. Shkojmë tek tema. Tropojanët e Bashës kërcënojnë Selamin në Selinë e PD-s. Ik që këtu. Basha dërgon Kunati në Seli, po manipulon garën në PD në faqen 4 dhe 5. Kjo duhet lexuar në brendësise. Ti kishe merak që s'kishim sot një... Në lidhje me çështjen. Atëherë. Ku e ka këtë kërcënimin? Se ka vetëm reagimin e deputetes shoferit të cilës kërcënoi, po. Okej, gjeta, vjen keq. Kur nuk kanë kaluar as disa orë nga hapja e garës për zgjedhjen e kreut të PD-s, sipas parimit një antar një vot, nga antarësia njerëz të kreut të ngrirë të PD-s Lulzim Basha kanë filluar kërcënimet. Kështu kandidati zyrtar për kryetari i PD-s, ish deputeti Eduard Selami, është kërcënuar sot pikërisht në mjediset e selisë së PD-s nga një militant demokrat me origjinë nga Krotropoja. Lidhja farefisnore e cilit shkon afër Lulzim Bashës. Më konkretisht, Alfred Dollapi, djali xhaxhait të bodyguardit Lulzim Bashës, Fein Dollapi, ka sulmuar Selamin pak minuta pas konferencës. Djali xhaxhait, Po, të bodyguardit të Lulzim Bashës. Ka, më falë, më vjen keq. Sa largi pas kanë shkuar. Kush? Kujt? Djali xhaxhait bodyguardit të Lulzim Bashës. Po. Ka Lulzim Basha një bodyguard. Po. Ka një xhaxhak. Xhaxhai ka një djalë. Po prit më duro se nuk është vetëm e kaq, se ka më thësh dhe më thellë. Tash mos bëj kështu sikur. Po jo, më duket shumë e larg. Me Bashën. Kam përshtypjen se Basha një djalin e xhaxhait vet, jo, po djalin e xhaxhait bodyguard. Ai nuk po thot nuk e ka lidhjen këtu. Dëgjoj, duro. Fein Dollapi ka sulmuar Selamin pak minuta pas konferencës për shtyp duke e kërcënuar atë personalisht në ambientet e selisë së PD-s. Nga burimet e tema në selinë e PD-s mësohet se Dollapi ka kërkuar llogarit Selamit se përse ishte në seli. Çfarë pune ke ti këtu? Çfarë do këtu? Nuk të las të hysh në selinë e PD-s, pasi nuk ke çfarë kërkon këtu. I është drejtuar militantit Tropojan i PD-s, kandidatit për kryetar partie, duke shoqëruar presionin edhe me fyrje të tjera private për fshirë familjen. Selami është përpjekur të ruajë qertësinë, por roja i PD-s ka qenë indiferent ndaj skenës që është luajtur para syve të tij, ku militanti fyenet e kandidatin zyrtar për kryetar të PD-s. Njëherë Dollapi është shoferi aktual i deputetes Tropojane, Mimoza Hajdarmata. Është deputete në listën e re? Jo, është akoma deputete deri në 9 shtator. Domethënë ajo është deputete deri kur zgjidhet apo nuk zgjidhet Selami. Po çan si kanë këto se këto. Se janë gjë këto. Qëse kanë ndodhur, është gjë shumë e ullët, po nëse si. Po sigurisht. Ç'pun ka bodyguardin, mbaro, bëj detyrën tonë aty. Jo, s'është bodyguardi, shoferi. Shofer. Djali xhaxhait bodyguardit të Bashës. Më bëre lëmsh. Vazhdo me këtë. Shoferi është i Mozës. Po. Shoferi i Mozës ka kërcënuar Edin.
Ky që ka kërcënu Edin, është djali Gjajës bodyguardit. Mirë, vazhdo. Mbje me dolapi, kaq. Kryeministri Edi Rama një mesazh armiqve të tij, si mbisjet tuaja janë për mua ushqim për mendjen. Bregu, dorëqja e Bashës, ikje nga qasja qorre dhe shurdhe e drejtimit të PD-s, duhet garë me rregulla. Çekët në Tiranë, hetim transfertës së 7 milionë eurove të Noel Kalajt, sekserit të shkëlqen Berishës. Fleckenstein, Shqipëria kaloi testin, tani negociatat. Antena brenda familjes ku nati gjen arsyet pse nuk duhet votuar Eduard Selami. Berisha flet për herë të parë fajtorët e humbjes së PD-s. Editorial nga Merobaze, Berisha sillet si një tutor i shantazhuar. Andi Bushati, loja hipokrite për kreun e PD-s dhe Altin Ketro përmetën Bashën dhe Ramon. Janë këto titujt kryesorë të gazetës Tema për sot. Dalimi tashmë tek Mapo, Selami shpall kandidaturën e gabuar nëse PD nuk shlirohet nga tutela e kujdo. Agim Faja, fiktori emblemi një qytetit të vogël. Lazarati voton me 94% PD-n, Hore Vranishti voton me 91% PS-n. Guvernatori Seko zgjedhjet nuk patën ndikim negativ në ekonomi. Starova, kalojmë në turin tjetër, Milinkovic nuk më zvendëson, suplement Mapo Sport. Çfarë po ndodh pas garës së kreut të PD-s? Ekuilibrat politik perfekt që dolën nga këto zgjedhje. A mund të ketë shtetës së drejtës pa drejtësi nga Gjergj Sinani? Eduard Selami do të ishte një magjistar nëse do të bëhej kryetari i PD-s nga Mustafa Nano. Atentat në Tiranë, qellohet biznesmeni, arrestohet njëri prej autorëve. Unë po griu vazhdoni procesin. Dimri vetmi së madhe është Basha në frigorifer, Ristani edhe Paloka jashtë. Ashtu, ha? Unë thash se ishte digitura PD projekt. Edhe nga frigoriferin Adel Basha, se kështu thonin për Ramon, këta digituristët, karikaturistët. A i si shte ngrirë, Rama? Jo, po na del dhe nga frigoriferi, mbadi edhe Basha në fushate përdorte si shprehje, Rama po na del dhe nga frigoriferi. Tani si t'ja bëjmë që populli e zbrazi frigoriferin dhe e qoj atje ku... Sot, 4 kandidat në garë për drejtimin e PD-s. Selami, Topalli dhe Patozi rivalizojnë Bashën. Berisha hedh në fushë të besuarit për të rimar partin. Basha e mbyll derën e kandidimit Nishanit, çon PD në zgjedhje më 22 korrik u lë 5 ditë afat kundërshtarëve të garojnë. Jo të garojnë, të regjistrohen. Sali Berisha justifikohet për revoltën ndaj Bashës, kërkon zgjedhje të lira por bën përgjegjës për humbjen kreun demokrat. Ndizet lufta në PD, mbështetësit e Bashës shpërthejnë ndaj kritikëve akuza se punuan kundër fitores në 25 Qershor. Ja demokratët që kërkojnë largimin e Bashës nga të përjashtuarit nga kuvendi, te ish zyrtarët e Berishës me dosje në prokurori. Po këta çen këta? Këta janë lista që do ndonjë emër? Ka 74, po që këtu janë 28. Nuk thot nuk ka numra këtu. E përmendëm ty të në tjeshtë. Jo, ka këto, tash i sjaron se çfarë janë, si që është tek. Si duash. Jo, për ty them unë, pa unë s'kam... Unë i digjova të gjithë emra dhe. I një? Një pjesë, pa. Nis shkarkimi drejtorëve dhe ministrave të PD-s, teknikët refuzojnë dorëheqjet dhe nisin emërimet e militantëve partjak. Arben Ahmetaj, dështim spektakolar në Kavaj, humbi bashkinë e qytetit dhe rrezikoi mandatin e 18 në Tiranë. Mandatin e 18 në Tiranë, po se rrezikoi mandatin e 12. Po jo më pse, mirë kam se ky mandati 18 vazhdon akoma. Rama i pret shpresat Ballës për të bërë ministër, pritet i besoj drejtimin e grupit parlamentar, Ruçi zëvendëson metën në krye të kuvendit. Nga lista e PS-s në Tiranë nga përtyret dhe 20 dhe 21. Nuk e di madje se nuk e ka përmendur më këtë kushtin që lë mandatin se bësh ministër. Ta thoj. Do ta thoj besoj. KQZ refuzon Çamët, nuk pranon të jap mandatin shpëtimi Drizit, PDU gati të drejtohet kolegjit zgjedhor. Fleckenstein rrëzon PD-LSI, kërkon prova për blerjen e votave, thirrje për zbatimin me urgjencë vetingut. Në kohezion me Fleckensteinin edhe ti prova kërkove. Po prova normal. Drejtoria e pastrimit parave kërkes bankave të mbikëqyrin transaksionet e dyshimta kesh të kanabisit dhe partive politike. Vrasja e Artan Cukut, Mikel Shallari bashkëpunon me hetuesit, tregon emrin e porositësit që urdhëroi vrasjen. Koha për reflektim Joana Temim, Oto Verber nuk humbi Basha për PD. Basha lideri dur për një PD europiane, janë këto titujt kryesorë të gazetës Sot. Koha jonë, rilindja dogji shpëtimi Drizin. Monika Kryemadhi nuk ka vajtë triumfoj qytetaria mbi strategjinë e terrorit. E dogji rilindja, por rilindja atë qëllim kishte, pse si? Rilindja nuk garante për shpëtimin e Drizin. E vetme e donte timonin. Po pra. E pra.
Petrit Vasili Rama me bandat dhe policin bodi zgjedhje. Selami, zyrtarisht kandidat, po të isha në vendin e Bashës, do tërhiqesha. Mbani Bashën, por forconi kontrolin dhe kërkojni të zbardh marrëveshjen me Ramën nga Artur Zheji. Loja hipokrite për kreun e PD-s nga Andi Bushati. Erion Veliaj deri në fund të mandatit do kemi prekur çdo blok të qytetit të Tiranës. Mikel Shallari tregon kush pagoi për vrasjen e Cukut, di mbi krimet në Vlorë. Deputeti i LSI-s për Parim Spahiu jasi u manipuluan votat në Dibër. Rama mesazh ndjekësve në rrjetet sociale, miqve dhe armiqve të betuar. Sali Berisha, rruga drejt ringritjes së PD-s kalon përmes bashkimit jo përçarjes. Fleckenstein, nëse vazhdoni të blini vota, atëherë mirupafshim BE. Domosdoshmëria e auditimit nga KLSH për blerjen e votave, këto ishin titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Telegraf, frika për çarjen e PD-s ndërhyn Berisha. Ish kryeministri thyen heshtjen dhe bën përgjegjës kryesor Lulzim Bashën për humbjen në zgjedhje. Berisha kërkon që ringritja të vijë mes bashkimit të gjitha replikat e ashpra dhe akuzat brenda Selis Blu. Votimi për kryetarin më 22 korrik. Procedurat për marrjen e pensionit familjar, raportet mjekësore dhe si përfitohet pensioni suplementar për funksionarët e lartë, deputetët, ministra e të tjerë, pensionet flet eksperti Fadil Kepi. Imagjino tani funksionarët e lartë, deputet, ministra që blejnë telegrafin dhe lexojnë Fadil Kepin, është informohen. Normal. Deklaratat për kreun e PD-s, kundërshtarët e Bashës, jo zgjedhje me urgjencë, Ngjela mbështet kandidimin e Moderuar Selamit, reagimet pas fitores PS pranon problemet e zgjedhjeve, Bushati, pazare me votat në Shkodër, Rama, mesazh kritikëve, Lëvizja Socialiste për Integrim, Lefter Koka, do jenë përfaqësuesi dursakëve në kuvend, po normal se nga dursi. Roka e ndryshimi me figura të reja politike. Fundi i zgjedhjeve, rikthehen drejtorët e dorëhequr pas marrëveshjes Rama Basha, kreu i OSHE-s Ardian Çela rimerr drejtimin për të vazhduar reformat e rilindjes energjetike. Ja si mund të përfitoni bursë $80,000 për studimin e biologjisë në universitetet amerikane. Policia e shtetit konfliktin arsim të zgjidhet në gjykatën administrative. Kujtimet e inxhinierit Petraj Kolevica për ndërtesat fashiste që u adoptuan në epokën komuniste, Tirana Orientale, Sëpata e Liktorit dhe si shfrytëzohen veri projektet e fashistëve. Kryeministri Rama dhe atë Gjergj Fishta, PD humbi se nuk u bë dot e djathtë, janë këto titujt kryesor të Telegrafit. Kam një pyetje. Këta drejtorët që ndruan për pak kohë, zoti Mustafa. Njeri ka ikur se të gjithë janë në detyrë. Po mirë pra, të gjithë këta, të cilët janë do ikin një moment. E shkruajnë në CV që për shembull administratori i përgjithshëm i OSHE-s. Dëgjoni. Nga data 20 deri në 26 Qershor. Këta të kishin qenë, këta shkruajnë edhe sipas marrëveshjes së madhe politike të 17 majit që më zgjodhi mua të bëj këtë. E kupton apo jo? Më e rëndësishme është ajo që këta ishin pjesë e marrëveshjes një herë. Edhe këta shënojnë. Ta zbatuan marrëveshjen. Çfarë zbatuan ata na vodhën? E zbatuan është që mos i kishin vjedhur. Jo. A than, u përdora na vodhën, na intimiduan, ç'është? Jo, jo na vodhën. Na vodhën pra. Jo na vodhën. Si? Fitoi droga, fitoi... I lam të vjedhin. I lam. A i kishin vetë? I kishin, nuk e përballonin tot. Më vjen keq. Janë specialistat këta. 55-a, e perditshme e pavarur. Kavaja fiton mbi drog votimin. Paralajmërimet për eksodin e 2 korrikut. Dita, Partia Demokratike hap zyrtarisht zgjedhjet për kreun e saj. Berisha, një garsh përredhon një zgjidhje që do t'i përbashkojë të gjitha flukset e opozitës shqiptare. Qeveria shqiptare dështoi në luftën kundër trafikut të qenieve njerëzore. Rënjët e Jugosllavisë së re që Vučić po kërkon ta ngrejë në ortakëri me pushtetarët shqiptar. Fuqia të e Ramës që erdhi nga hipnoza e timonit dhe tepsis. Genocidit grek ndaj çamve nga Ajhat Demir. Këto ishin titujt kryesor të 55-s e perditshme e pavarur. Dëgjore dën tash që mbushur ndryshon ngjyra, mbushet me shpresë, Isa Sakja për herë të parë është një tjetër përveç Bashës me 2 gishta, se Basha ka ngrirë. Isa Sakja për thash? Rikthimi i Kavajës. Isa Sakja ka rikthyer Kavajën e demokracisë në shtëpinë e vet pas 6 vitesh të drejtuar nga një përdhunues dhe një trafikant droge. Kavaja është shembulli si fitohet por edhe si humbet. A u gjendën ndonjëherë përgjegjësit e humbjes së Kavajës 6 vjet më parë dhe ku janë ata sot? Shiko. Kanë filluar analiza. Përgjegjësit e humbjes së Kavajës 6 vite më parë. Si? Po. Pas kanë filluar shumë thellë analizën. Dhe pas kanë filluar analizën nga fitoria. Po me. Mirë. Qytetarët festojnë para shtëpisë së Roshit.
Bene kështu. 2 atentate në Tiranë e Shkodër, biznesmenin luftë me vdekjen, Berisha rruga e ringritjes së PD-s kalon nga bashkimi, jo nga përçarja, janë këto titujt kryesor të RD-s për ditën e sotme. Integrimi 230.000 votuesi dhe LSI-s heronj. Petrit Vasili u përballën me një terror kriminal policor elektoral të padëgjuar. Erisa Xhixho treguam qytetari dhe një politik ndryshe e cila sapo ka filluar betejën. Eriona Bixha, misioni ynë për të qenë në shërbim të vendit dhe rinisë shqiptare vazhdon. Fëmijët në Shqipëri detyrojnë të punojnë për trafikantët në fushat e kanabisit. Monika Kryemadhi, qytetaria triumfoi mbi banditizmin dhe strategjinë e terrorit. Për Barim Spahiu, jasi u manipuluan dhe u blen votat masivisht nga bandat në Dibër. Fleckenstein, nëse vazhdoni të blini vota, atëherë mirupafshim. Normal. Albanian Free Press. Si duhet lexuar vota e 25 qershorit? Forum opinionistët analizojnë situatën politike duke u ndalur te fitoria e socialistëve dhe humbja e demokratëve. Sonila Meço vlerëson se me fitoren e tij Rama i bën rreshtore medias, krijon kaos në opozitë dhe përqendron në duart e tij pushtetin legjislativ, ekzekutiv dhe gjyqësor, duke ngritur shumë pikë pyetje për llojin e demokracisë që do të ketë Shqipëria e pas 25 qershorit. E diti çfarë është rreshtore? Si është në rresht? Eduard Zaloshni analizon rënien e numrit të votuesve dhe ndalet në rezultatin e opozitës duke shpjeguar se ku shkuan votat e djathta. Frok Çupi thotë se zgjedhjet e fundit dëshmuan se votuesit nuk po e gjejnë më ngjyrën e tyre, ai analizon dhe luftën e brendshme që ka nisur në PD. Alfred Pjesa pohon se mandati i parë nuk ishte i përsosur, duke fajsuar dhe aleatët, kurse më tej rendit arsyet se pse fitoi PS Bindshëm. Sërish, ai vlerëson se kjo është forca politike më organizuar dhe e kthyer tashmë në makinë elektorale pa konkurrent të fortë. Pse rezultati i partive humbse tregoi se ato dhe liderët e tyre janë në krizë të thellë idesh dhe reformizmi. Pse Ballkani Perëndimor ndodhet në krizë, 3 tensionet kryesore. Europa League, shans për të mbushur arkat e klubeve tona. Golik ja upi, kur këngën e Enverit e këndova dhe në Izrael. Janë këto titujt kryesorë të Albanian Free Press. Ndalemi te gazetat sportive, Panorama Sport. Partizani sfidon bullgarët, Tirana tenton mrekullin. Starova tifozët të kenë durim nuk duhet të postojnë. Vllaznia në ajër, sungu drejt largimit. Bajaziti mbrojtësi bomber që i hoqi titullin Partizanit nga dushi. Milan merr Borinin, sot pritet Konti. Vidal eliminon Ronaldon, Kili shkon në finale. Prapaskena De Biasi i fali 4 rroga Dukës. Kuksi gati për gjyq, Federbete akuzon sërish. Skënderbeu kundër taksistëve dhe kuzhinierëve, rivalët duan nuse shqiptare. Këto ishin titujt kryesorë të gazetës Panorama Sport. Sport Express. Kualifikimi 50-50, Starova show, Milinkovici nuk e dua, trajnerët e huaj jo superior. Trajneri Partizanit nga A në Zh, na mungojnë shumë titular, në korrik bëjmë merkato. Federata nuk ka të shpret në jap titullin e Skënderbeut. Europa League, Skënderbeu kundër taksistëve dhe punëtorëve. Tirana kërkon mrekullinë e madhe në Izrael. Korçarët janë të detyruar të fitojnë pastër ndaj amatorëve nga Andorra, ndërsa Tirana duket e pa shpresë ndaj një rivali që duket shumë superior. Ish ylli i Partizanit merr funde ku ban firmos Telici kontratë 4 vjeçare. Alla te Larisa Kuksi drejt gjyqit me mbrojtësin dhe Federbetin. Flamurtari Duro i kënaqur me merkaton, Mersini mbijeton fshesës. Debutimi historik, Gjyrezi nuk ka vend për alarm, nuk jemi vonë. Claudio Bravo për zë Ronaldon sot e ka radhën Gjermania. Perez, Ronaldo nuk ikën, Mbappé është në listë. Milani blen dhe një sulmues, Interi blen 2 talentet e Genoa. Tani, do ndalemi tek parashikimi motit, cilat janë vlerat maksimale dhe minimale në të gjithë territorin e Shqipërisë. Do të ndjekim zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit, për mbledhur 120 sekonda dhe do të kthehemi të flasim për universitetet, kriteret, kuotat, tarifat dhe jo vetëm.
Lulzim Basha do të ketë përballë në garën për kreun e partisë Eduard Selamin, teksa shpalli kandidimin ai premtoi se do ta shndërrojë PD në forcë të parë. Ndryshe nga ata që bën përgjegjës bashën për humbjen e zgjedhjeve i kërkuan dorëheqjen, Selami shmangu kritikat. Në 22 korrik demokratët do të zgjedhin kryetarin e tyre për 4 vitet e ardhshme. Dy nënkryetaret e partisë, Edi Paloka dhe Edmond Spaho, kanë firmosur vendimin që detajon procesin zgjedhor në partinë më të madhe të opozitës. Sipas këtij vendimi, kandidaturat për postin e kryetarit duhen depozituar deri në datën 2 korrik dhe data e zgjedhjeve është 22 korriku. Lulzim Basha është përgjegjës i kryesor, por jo i vetëm i humbjes së PD-s. Qëndrimi vjen nga lideri historik i partisë Sali Berisha. Në një deklaratë në Facebook, Berisha kërkon një analizë të thellë dhe një garë të ndershme. Vetëm bashkimi sipas tij do ta sjellë ringritjen e PD-s. Kryeministri Edi Rama ka falenderuar mbështetësit. Në rrjetin social Facebook, Rama i drejtohet të gjithë atyre që e mbështetën, por edhe atyre që e kritikuan. Sipas tij, mbështetësit i japin sa më shumë inkurajim, ndërsa komentet që vijnë nga kritikat janë ngacmim për mendjen. Kreu i qeverisë thotë se komentet kritike vlerësohen dhe nuk shpërfillen. Edi Rama e mbyll postimin e tij duke shkruar se fitoria 25 Qershorit është e Shqipërisë dhe e shqiptarëve, ndërsa është shumë fishuar përgjegjësia. Atentat pronarit të fabrikës së tullave në Vor. Tefik Hyka u shëllua teksa ndodhej në një lokal pranë stadiumit Selman Stermasi e përpasoi mbeti plagosur rënd. Policia ka shoqëruar disa persona, mes të cilëve edhe një të ri që dyshohet se ka lidhje direkte me krimin. Arrin kulmin përplasja mes ministrës së arsimit me ish sekretarin e përgjithshëm. Mirela Karabina deklaron se personat e armatosur janë futur në ministri nga plere ndreca e se uniformat blu nuk kanë ndërhyrë. Por drejtoria e policisë së Tiranës i ka hedhur poshtë pretendimet e zonjës Karabina, duke thënë se çështja zgjidhet në gjykatën administrative. Nisin shkarkimet e drejtorëve që u emëruan pas marrëveshjes së 17 majit mes Ramës dhe Bashës. Hakim Mustafa është larguar nga drejtimi i OSSH-s dhe në vendin e tij është rikthyer sërish Ardian Çela. Inxeti afrikan ka përfshirë Shqipërinë, ndërsa në fundjavë temperaturat do të kalojnë 40 gradët. Piku i vapës rrezikon shumë fëmijë të moshuarit dhe të sëmurët kronik, të cilët këshillohen të shmangin daljet në orën e drekës.